Të gjitha zonjat që na ndjekin, ato që janë shumë të zgjuara në blerje, çfarë bëjnë në këto ditët e Black Friday? Bëjnë gati kuletën për të bërë blerjet e vitit. Nëse është kuleta e tyre apo e bashkëshortit, kjo nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që ato produktet që i kanë patur në listë t'i marrin të gjitha në shtëpinë e tyre. Në gjuhën e përditshme do thonim çmendet pronari, super zbritje, por për kuptuar se çfarë përfitojmë dhe pse duhet vrapojmë drejt dyqaneve Top Shop 17 në gjithë Shqipërinë, mos gaboj, të gjitha këto na i thot Fatjon Troshu, përfaqësuesi Top Shop. Fatjon, mirë se vjen. Mirë se vjen. Mirë se ju gjej, kënaqësi e jashtëzakonshme. Edhe për ne shumë, sepse për sa herë flitet për zbritje, neve na bëhet zemra mal. Tani që Top Shop shkon në gjithë Shqipërinë me korrier, ne këtë e dim tashmë, se u rritëm me Top Shop dhe dim shumë mirë se çfarë gjejmë. Çfarë na ke sjellë ti sot? Ne sot sjellim ulje që nuk përsëriten, ulje që nuk do t'i gjeni dhe çmime që nuk do t'i ridëgjoni më. Kështu që është momenti më i mirë për të përfituar deri në 70% ulje pak ditë, shumë pak ditë. Wow! Mirë, për të bërë një listim të një pjesë të mirë produkteve, se unë mendoj që produktet e dim ku nisim në Top Shop, por nuk e dim ku mbarojnë. Është gazetarja Megi Beshellu, ajo e cila ka bërë një xhiro në një nga pikat e Top Shop dhe na tregon më shumë. Ndjekim insert. Nëntori sjell atmosferën magjike të festave dhe bashkë me të edhe ofertat më të dëshiruara të vitit. Black Friday këtë vit në Top Shop vjen me ulje marramendëse që nuk përsëriten në produktet që të gjithë i presin me padurim. Nga Dormeo, Delimano, Top Shop, Rovus e deri te Wellneo. Është momenti ideal për të përfituar çmime të jashtëzakonshme, ulje të mëdha, produkte cilësore dhe surpriza për çdo konsumator. Nxitoni të përfitoni dhe të krijoni një eksperiencë të paharruar në këtë sezon uljesh. Përshëndetje, ndodhemi në një nga dyqanet Top Shop për të folur për një muaj plot surprizash, festash dhe uljesh marramendëse te të gjitha produktet që ju dëshironi. Këtë herë në këtë Black Friday kemi ulje të çmendura nga top brandet tona, Delimano, Dormeo, Top Shop, Wellneo dhe Rovus. Me një përzgjedhje produktesh kaq shumë të dëshiruara për shtëpinë, shëndetin, mirëqenien dhe pastërtinë tuaj. Me këtë produkt fantastik mund të përgatisni lëngje shumë të shijshme dhe plot vitamina. Për të përgatitur një mëngjes plot proteina, na vjen në ndihmë zierësi i vezëve. Mund të ziejmë 7 vezë njëkohësisht, mund të kursejmë kohë dhe patjetër dhe para dhe sot ju e përfitoni për 1490 lekë. Në gjithë këto oferta nga Delimano, sigurisht që nuk mund të mungojë dhe friteza me ajër. Mund të përgatisim vakte të shëndetshme, pa vaj fare dhe jo vetëm kaq, por ju sot mund ta merrni për 6990 lekë. Jo vetëm ulje nga Delimano, ne jemi kujdesur që të kemi ulje dhe nga linja e Rovusit, kështu që më ndiqni për t'jua prezantuar. Atëherë, tani dua të flas për rubinetin elektrik, nuk është një rubinet normal, një rubinet elegant, me përbërje çeliku, me ekran digital, dhe për ta bërë të siguruar ambientet e shtëpisë tuaj dhe për të pasur ujë të ngrohtë gjithë kohës, Sot ju e përfitoni për vetëm 3990 lekë. Nxitoni sepse dhe sasitë janë shumë të limituara. Për të pasur gjithmonë veshje të hekurosura pa rrudha dhe për një dukje të përsosur, na vjen në ndihmë hekuri me kaldajë. Po me vërtet këtu duhet të nxitoni sepse ofertat mbarojnë dhe sot ne e marrim për vetëm 8990 lekë. Këto ishin disa nga produktet që unë prezantova, por më besoni që janë shumë më shumë se kaq. Ju ftoj të na vizitoni në një nga 17 dyqanet tona për t'i parë për nga afër dhe për t'i bërë tuajat. Ne ju mirëpresim! Nga dyshekët te tiganet, tek multicooker, tek rubinetët, tek hekuri për hekurosje e shumë e shumë produkte tjera, i njohëm, i mësuam përmes insertit, por për më shumë detaje na thotë Fatjoni. Fatjon, e nisim nga dyshekët? Patjetër, sepse një e treta e jetës kalon në gjumë, ndaj është mundësia më e mirë për të marrë. Që le të flemë mirë, Tani s'di të plot energji dhe gjumë të mirë. Ti besoj këtë energjinë e ke falë këtij dyshekut, e me siguri. E ka trefishuar atë energji. Është mundësia më e mirë për. për të marrë dyshekun Dormeo, ne kemi shumë dyshek Dormeo, kemi sjellë dhe modelin e limituar Ergo Balance që vjen me 40% ulje i jashtëzakonshëm ke dyshek që të jep mundësi të marrësh një përshtatje të jashtëzakonshme të trupit dhe oferta është fantastike, 40% duke nisur nga përmasa teke, që vlera reale është 29.900 lekë, ju do e merrni për vetëm, për vetëm 17.990 lekë, 40%, super ofertë 40% ulje, po ulje që shkojnë deri në 70% dhe ja themi publikut që duhet patjetër të telefononi tani sepse kemi të bëjmë me një ofertë të limituar në kohë. Black Friday ju e dini është kufizuar në ditët që ofrohet, kështu që nëse doni si unë të bëni tuajin dyshekun apo unë do ngelem pak ndoshta tek Delimano më gjatë pastaj. Le të na e thot Fatjoni se sa janë ulje që unë marr. Ku i kim tani? Pate, ne para se të shkojmë tek Delimano, prandaj t'i bëjmë pak, t'i ruajmë pak klientët një herë shkojmë tek Dormeo prapë që kemi shtresat e dyshekëve Dormeo, por do ju them dhe një herë, të gjitha llojet e dyshekëve vijnë me ulje, jo vetëm ky model, por çdo dyshek tjetër vjen me ulje deri në 40%, siç vjen me ulje 65%. E jashtëzakonshme shtresa e dyshekut Dormeo, Shtresa që e merr me vete nëpër udhëtime, dukesh këndshëm, mbi të gjitha fle rehat, s'ke nevojë të gjesh se jo po ça hoteli, ça krevati ka, ja ku e ke mundësinë e shtresës, është mundësia më e mirë për ta marrë shtresën me 65% ulje, duke nisur nga vlera reale që e merrni nga përmasa teke, duke nisur nga vlera me ulje, me çmim special për vetëm 3490 lekë për përmasat 70 190. Wow. Fatjon, përpara se të shkojmë tek produktet tjera dhe super ofertat, më lejo t'i rikujtoj publikut numrin e telefonit, ku ata mund të telefonojnë që nga ky moment për të përfituar nga këto Super oferta që thamë zgjasin vetëm disa ditë. Mund të telefononi numrin 044 51 44 44. Telefononi, sigurisht është një ekip i madh që punon për Top Shop, do përgjigjen në kohë reale dhe patjetër do ju serviren ofertat më të mira. E po, t'ia themi publikut që janë oferta speciale dhe nëse telefonata bëhet tani, e dini, ulja vjen tek ju. Erdhëm tek familja që mezi po prisja. Më në fund, më në fund Fatjon, që të kemi kujdes kaq të mirë sa ti, se paske një kujdes të përkryer, po më habit fare. Me siguri duhet gatuaj mirë dhe duhet gatuaj me edhe me teknologjinë më të fundit. Patjetër. Ti na thuaj. Ne kemi multicookerin, është produkti hit më i shitur, është tenxhere multicooker me presion. Fut aty gatimet, fut ingredientët, shtyp butonin, ik në punë, e ke gati, për shembull ti ke bërë 3 orë emision tani, shkon tek shtëpia, e ke gati gjellën. Dhe vjesh për ta konsumuar. E ke vetëm për ta konsumuar dhe është mundësia më e mirë sepse vjen nga vlera reale 18990 lekë, Do e merrni për sa do thoni ju, për vetëm 11.490 lekë. Ofertë që nuk përsëritet, ndaj duhet patjetër ta përfitoni tani, sepse tenxheria multicooker është çudibërëse realisht. Edhe është ajo që na mungon, na mungon shumë gatime. Na mungon në shtëpi. Çfarë kemi tjetër këtu? Atëherë, meqë jemi po te gatimi, te familja e gatimit. Tek familja e gatimit, po ashtu një një bukë e bërë mirë. Ah. Të gjithë e duan. Bukë shtëpie. Kjo është një dhuratë për gjyshen time që bukën e bën gjithmonë vetë. Mos e lër pa ja marrë se po, po, se është lodhur shumë. Nuk e di se ça merr aty ke furra, ke furra e lagjes, po pallati. E bën vetë, e bën vetë. Bëje vetë. I duhet, i duhet ta bëj në këtë mënyrë. E jashtëzakonshme dhe kjo realisht vjen me ofertë dhe me çmim special për vetëm 7990 lekë. Shikon çfarë super oferte është bread maker. Edhe këtu fut ingredientët, shtyp butonin, Dhe ke gati bukën. Për masa të ndryshme? Për masa të ndryshme, kemi këtu bën dhe reçelin, imagjino, ka 12 funksione, imagjino. Këtu mund të bësh bukë franceze, bukë bazike, ç'të dojë zemra. Po do shkosh t'ia shpjegosh ti gjyshes time. E keme, e ke manual, që s'ka nevojë fare. Një manual, e drejtë. Harrova që kemi. Po ke manual shqip. Po ashtu, nga Delimano nuk kemi vetëm produkte mëdhaja, pra për kemi dhe produkte që mund të jetë shumë praktike, siç është dhe produkti po. chopper-i, pra chopper-i elektrik që grin perime, grin zarzavate, mm -hmm. mishin e kuq pa kocka nëse ke për të bërë ndonjë gatim të shpejtë, ose po. dhe djathin që është shumë e rëndësishme, do e merrni për një ofertë dhe këtë për vetëm 1490 lekë, çmime që nuk përsëriten, oferta 90 lekë, oferta që nuk do t'i dëgjoni më, kështu që Është mundësia më e mirë tani për të përfituar. Ke fjalë ti? Ke Na thuaj na fjalë. Shiko, pa unë e di që kam edhe një intervistë tjetër pas kësaj rubrike për të bërë, por meqenëse lidhet pak më shumë me gocët, po mendoj ta lë fare dhe cili është Top Shopi më i afërt me Don Boscon? Me Don Bosco kemi tek tek qendra tregtare Ring e ke afër. Pra. Super. Më prit edhe mua. Tani, tani në fund meqë jemi tek gjërat e vogla, por që bëjnë shumë ah. punë, është dhe tigani i salcave. Shiko tigani i mhm. salcave. Fantastik. Për të bërë atë. Një ragu shumë të mirë për pasta, do thoja unë. E gjetëm fiks. Një mendje që e kemi tek pasta. Një mendje, një mendje se edhe pasta t'i dash kemi njësoj. Kështu që është mundësia më e mirë për ta marrë. I thellë sa duhet, praktik e ke përdorim për salca, por jo mhm. vetëm, me një super ofertë dhe kjo do ta merrni për vetëm duke filluar nga 990 lekë, nuk ngjit, është gur i mhm. vërtetë që Delimano sjell për gjithë klientët. Dhe e the shumë bukur? Kush do të përfitojë? Duhet të përfitojë tani tek numri i poshtshënuar. Na vizitoni në një nga 17 dyqanet tona anembanë Shqipërisë dhe patjetër në faqen tonë në internet topshop.al. Na trego pak ku mund blejnë njerëzit, se është shumë të rëndësishme këtë. Ato mund blejnë numri, numri i poshtshënuar që e keni gjatë gjithë kohën në po. rrjetet sociale, website, website topshop.al dhe dyqanet që e the shumë bukur 17 dyqane. 17 në të gjithë Shqipërinë. Bukur, bukur, në çdo kënd Shqipërisë. Ka shumë produkte, meqë jemi këtu tek pjesa e pastrimit, duhet dhe çik ah, pastrim për shpinë. Po. Ja ku ke një ciklon të vërtetë në shpinë tënde. Cikloni është nga linja Rovus, po ashtu po. pjesë e Top Shopit, bën pastrime cep më cep, por edhe makinën, pra atë merakun që kemi për makinën ka një kapur gjatë. Ato qoshet. Ato qoshet që ti s'e di se ça pluhuri ka aty, është mundësia më e mirë për ta marrë tani dhe këtë me një super ofertë nga vlera reale 11.990 lekë për vetëm 3.990 lekë si kurrë më përpara. Wow, dhe ka një detaj shumë interesant që unë do ta them. Patjetër. Që në shtëpi kemi se ku e vendosim. Pra nuk zë shumë vend dhe kjo është fantastike, shumë praktike, si jam vise thash këtë, më doli nga shpirti. Po, ku e ke tani? Unë nuk po di ku, ku do ndalem janë shumë. Ja. Pra te pastrimi do shkojmë. Po te pastrimi. Pra te pastrimi, pa na trego për atë tjetrën. Na duhen parkete të pastra, na duhen pllaka të pastra dhe të higjienizuar ato Ato mikrobe që nuk t'i sheh syri, e ke parasysh ato, mhm. është mundësia më e mirë sepse me anë të fuqisë së avullit, ai prodhon avull, pra avull deri në nanogrimca. Është e jashtëzakonshme dhe mbi të gjitha do e keni mundësinë se pastron me anë të këtyre dy furçave, pastron thellësisht, që është gjë interesante që duhet dhe imagjino, çmim special. Kurrë s'ka qenë kaq? Nga sa? 9 është nga vlera reale 16990 lekë. Okej. Do e merrni për vetëm 9990 lekë. Është çmim kështu rrumbullakosur. Është ofertë e jashtëzakonshme kjo, Nano Polisher, është ajo pajisja atje. Ajo Hedhim, atje e hedhim parë, poshtë po. leckën, fshesën, gjithçka që Gjithçka kemi deri merr. tani, Keni i nevojë, zëvendëson të se nga gjitha. njerëz kemi atë vend ku t'i lëmë lecka, fshesa. Edhe kjo praktike. E pra, jo po një fshesë për ballkon, një fshesë për shpinë. Mirë, për bukurinë çfarë mund të themi? Pra për Atëherë, për gjitha bukurinë. gocat, por edhe çuna që duhen të kujdesen për veten. Patjetër, është momenti tani që të gjithë kujdesen për veten, kemi një set jashtëzakonshëm. Ky seti ka difuzor, e ke për tharëse, e ke për të bërë onde, e ke për të bërë kaçurrela. Është i jashtëzakonshëm, realisht është set i cili edhe të kursen, multifunksional, nuk ke nevojë të shkosh te parukeria aty, jo po më bëj gati, po gati vet, harxho para, bëjmë me një super ofertë dhe kjo vjen me çmim special, që edhe ky çmim që ju duhet patjetër në vlerën 9990 lekë. Seti i jashtëzakonshëm që vjen nga linja Wellneo që ne kemi. Okej, Po për ata që duan që ndryshimin, bukurinë ta fitojnë Së brendshmi, duke përgatitur një lëng apo një smoothie shumë të mirë. Edhe kemi mundësinë për të marrë shtrysën e frutave, që është shtrysja që ka dhe mbetet mund t'i përdorësh për salca, pra që meqë ishte kjo. Por mbi të gjitha ke shtrysën që e merr me një ofertë speciale dhe këtu për vetëm 4490 lekë, shtrysja e frutave. Meqë jemi tek gatimet, tek gjërat që duhet. Unë bëj një cheesecake shumë të mirë, më duhet një rrahës. Ja pra ku e kemi direkt. Është ky është roboti elektrik nga linja Delimano, është robot multifunksional, bën çdo lloj Përzierje brumi, për byrekun, për bakllavan, erdhi, ë, po vjen. Na erdhi dita, më në fund. Pritëm një vit për këtë ditë. Kemi mundësi më të mirë për ta për rrahëse veze, është një i fuqishëm me 6 nivele fort kështu shpejtësie, është mundësia më e mirë këtë për ta marrë nga vlera reale 22990 lekë, sa do thoni ju? 9990 lekë. Është mundësia më e mirë për ta përfituar tani edhe këtë. Për gjithë ata si unë që në një moment të caktuar i duhet të bëjnë shumë gjëra, shumë punë dhe si një Konsumator i rregullt, i përditshëm i vezëve, po shoh një pajisje për vezët aty. Po, Na trego pak më shumë për të, për funksionin për vezët, dhe për çmimin. 7 kokrra vezë njëkohësisht, më e bukur si duash ti. I do pak të ziera, shumë të ziera apo hard, fort të ziera, hard boiled të ziera. E ke mundësinë dhe zien 7 kokrra një herë, mos rrezikom atë xhezvën kështu që mos i ajo vezë. E drejtë. Është mundësia më e mirë për ta marrë dhe këtë 1490 lekë. Dhe në fund të procesit fiket vetë dhe nuk ka asnjë rrezik që mund ta kalon. Mos vallë ka ndonjë gjë që kemi harruar? Po, se janë kaq shumë produkte, por jo, ja. Se dua që ofertat të jenë të gjitha për publikun tonë. Ja jastëku Dormeo. Ne, ne, që kur kemi nisur me Dritën, të ma dhurosh mua? Vetëm Almë, po ç'pas keni qenë? Unë do marr dyshek. Jo, do marr dyshek. Po. Do marr Po. Na trego për jastëkët Dormeo. Jastëkët Dormeo janë hipo higjienik, pra lahen shumë thjesht dhe sa herë që lahen duken si të rinj, një herë në dy vjet këshillohet të ndërrohen. Lutem. Një herë në dy vjet është mirë që të këshillon të mhm. të ndërrohen jastëkët, kështu që është mundësia më e mirë për ta marrë edhe këtë jastëk me një super ofertë 990 lekë. Këtu fillojnë ofertat e jastëkëve Dormeo, 990 lekë për të marrë një jastëk që ju duhet patjetër. Përmende higjienën. Përmende higjienën pak më herët. Po, Çfarë kemi për higjienën? Kemi për pjesën higjiene, nëse do do të jemi tek pjesa higjienizuese mm -hmm. thamë dhe nano polisher, por kemi dhe ujin e ngrohtë që tha dhe Nalda gjatë transmetimit, që ke dhe higjienike sepse nuk do marrësh atë bolirin, gjëra të tilla, ke rubinet, e fut në prizë, Me ujë nxehtë. Me ujë të nxehtë lahen. Nxehtë, ikin gjitha pas të ujë ftohtë s'kemi parë ndonjëherë, nuk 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 lahen mirë. E marrim një super ofertë. Shiko, mua më vutë në gjumë, por jo publikun. Jo, Ata po presin të bëjnë zgjedhjen e tyre, kjo është e sigurt kanë bërë gati atë kuletën që nuk duhen shumë para kur e mendoj madje me buxhetin që zonjat kanë bërë blejnë disa gjëra, po të nxitojnë, ë? Po të bëjnë telefonatën në kohën e duhur. Duhet të telefonojnë tek numri i poshtshënuar, po të shikoni numri është gjatë gjithë kohës i afishuar, Oferta që nuk përsëriten, çmime që nuk do t'i dëgjoni më. Mhm. Është mundësia më e mirë tani tek një moment që ju mund të përfitoni duke telefonuar tek numri i poshtshënuar, se është shumë e rëndësishme. 044 51 44 44. Kaq e thjeshtë. 17 dyqane në gjithë Shqipërinë, një website që funksionon dhe përgjigjet në kohë reale. Që për zonjat që s'duan dalin nga shtëpia e Çon korrieri tek ato. Patjetër. Thjesht paguajnë kur vjen. Thjesht porosite online, Instagram, website, përmes një telefonate dhe produkti vjen në shtëpinë tuaj shumë shpejt, besoj. Brenda ditës ose brenda 2-3 ditë. Brenda 48 orëve le të themi që shkon kudo në Shqipëri. Po, po, patjetër. Një telefonatë larg nga produkti që shumë keni dashur dhe keni gjithë vitin që keni listën tuaj të pritjes, unë po shkoj për multicooker, Kurse për Surjanin e di ku do shkoj. Dysheku. Dysheku. Po ndroj shtëpi dhe do marr dyshek. Jam me 40% ulje dhe fillon nga përmasa teke, nuk e di teke apo dobi e do, do ta marrësh duke filluar 17990 lekë. Grupi, ndihmoni me çantën, ndihmoni me çantën. E sa vite u bën Top Shop? Shumë. Vite, Top Shop është kompania e parë që ka nisur pjesën e marketingut, kështu që ne jemi rritur me reklamat e Top Shop. Imagjino produkte që i prek dhe shikon produktet në shtëpinë tonë, ne të tjerë. Është fantastike. Kështu që shumë dashuri për brendin. Uroj shumë që mesazhi të shkuar tek publiku dhe jam i sigurt ky i fundit do përgjigjet me telefonata dhe mesazhe. Qëndroni me ne sepse kemi dhe një temë të fundit në Mesdritë sot.